Si shtash edhe në hapjet e këtij episodi të nderuar teleshikues, sot kemi të ftuar në emision një person që më lejoni të përdor fjalët e duhura në frëngjisht, quhet restorator dhe sommelier në të njëjtën kohë. Me fjalë të gjata, pra pronarin dhe menaxherin e një restoranti, si dhe njohsin profesionist të verave. Ky është zoti Desaret Dulaj, i cili para disa kohësh çeli në Queen Street West dhe Sororen Avenue këtu në Toronto, një restorant bar që e ka quajtur Clandestino, me të cilin mund t'jeni njohur edhe nga reklama që ai ka vendosur në emisionin ton para pak javësh. Le të ndjekim bisedën që zhvillua me Desaretin vetëm pak ditë pas çeljes së Clandestinos. Desaret, mirë se gjeta. Mirë se erdhët. Kemi vendosur që do flasim për verat dhe në mënyrë më specifike për profesionin e sommelierit. Si u përfshive ti, ose si të thuash, si u bërë një sommelier? Po, e gjitha filloi me mbërritjen New York, si gjithë emigrantët, duhet merrnim të shprehem në këtë mënyrë një farë zanati për bërë jetën dhe për t'u përshtatur Amerikës Veriut. Në që vit keni? Në vitin 99. Po. Edhe qënë kontaktin e parë me restorantet, me gatimin, rashtë në kontakt dhe me punë e verës, edhe në atë kohë do më dhënë shumë vëndet mirë të gjithë shefat sinonit bëshin dhe sommelier, sepse kishte filluar i trendi i food and wine pairing. Do më dhënë, i kjo ushqimi dhe verat do më të shkojnë me njërë tjene paka shumë, dhe këshu filloi kontakti i parë me botën e verës, edhe më vonë u shëndruan i pasion, si a themë të. Po që të bëshë sommelier më përpara, du t'jesh pak edhe verë dashës, apo ja? Po pati edhe, rëndësi ka që ta duash pjenë e verës, ta shiosh një gotë verë. Çfarë trajnimesh ka për të bërë sommelier, apo i fiton aftësit gjatë punës, si është? Po, janë dy gjëra ndryshme. Përvoja, do më thënë, ti mund të mësosh shumë nga përvoja, por janë disa gjëra që të bësh që të certifikosh si sommelier, duhet shkosh në për ato kurset apo instancat apo hapat. Që pa tjetër, po. Si fillim, puna filloi në restorant, duke punuar dhe me shqiptar tjerë që kishin shumë eksperiencë dhe kishin shumë vite, që ishin në restaurant business, u bë kontakti i parë me botën e verës, edhe pasaj në vonë, nga kurioziteti, direkt basi, 3-4 muaj pasi kisha arritur në New York, u regjistrova në kursin e parë të verës, që ishte në Windows of the World, në Twin Towers. Në former Twin Towers, bëhe një kurs, quaj Wine Aficionados, ishte shumë popullor në atë kohë në New York, një kurs i përshpejtuar 2 javor nga 6 orë në ditë, nga ora 8 e mëngjesit deri në 2 mbasdite, edhe rregulli ishte që duhet shkoje i pa ngrënë, i pa larë, do më thënë, edhe toothbrushin, s'duhet që ta përdoris, edhe më duhet, edhe fushë të dhëmëve, sepse gjithë kohën duhet të shijoj e verat, bëhet testing. Nuk duhet kishe interferim nga shijet të tjera. Edhe nuk duhet kishe asnjë interferim nga asë gjithë tjetër. Edhe kështu filloj, kjo ishte kursi i parë, edhe në basët i kursi, që më dha një urit jashtëzakonshme, fillestare, mund të them për botën e verës, u regjistrova tek International Sommelier Guild, që është një nga janë tre, mund të them, janë Master Sommelier, International Sommelier Guild edhe WSET, që mund të certifikohesh edhe mund të bësh një sommelier me një diplomë që njihet ndërkombëtarisht. Po ta zbërthejm kështu për të rishikusin që nuk i ka këto, se të është një uri të thella. Çfarë cilësisht duhet t'jesh në gjendje të dallosh të vera që t'jesh një sommelier i mirë? Po cilësit, tash një sommelier i mirë e ka, si dhe them mund të palat apo taste buds, apo do më thënë, si dhe mund të shijet ndjesit a zhvilluara, sepse sa i mund të daloj dhe verën me saktësi. Qa loj verë është, e qëfar prodhimi, e qëfar viti, e tjera, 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 përveç cilësive kërësore. Për shëmbull, gje e parë që ti duhet
kuptosh se çfarë lloj varieteti është ajo vera. Mund të shijosh 4 vera të bardha, edhe vetëm nga shijimi, ti duhet domthonjë gjëja më bazike që është, më e thjeshtë është se ti duhet të kuptosh se cila është Riesling, cila është Sauvignon Blanc, cila është Chardonnay apo varieteti. Direkt varietetin duhet ta dallosh thjesht me shije. Jo. Pastaj sa më i përparuar ti jesh, bësh dhe më specifik. Ti e gjen që kjo është verë e varietetit Chardonnay, por duke parë dhe karakteristikat e tjera, e dallon se kjo Chardonnay mund të jetë nga Kalifornia, mund të jetë nga Kanadaja, mund të jetë French Chardonnay, mund të jetë Italian, mund të jetë i botës së re, i botës vjetër nga Kili apo nga gjithë. Po nëse është e vjetër vera, arrin të dallon? Po vera e vjetër tash mosha siç dihet ka shumë efekt në botën e verës. Por domethënë është i ndryshe efekti i moshës në verat e kuqe dhe në verat e bardha. Siç po flisim për Chardonnay për shembull, nëse ti bëhet fjalë për një Chardonnay që vjen nga Kalifornia, nga Napa, dihet që kjo Chardonnay është shumë full body, shumë me shumë minerale, është e bërë në të njërë bile edhe e bardhe vezës, është tuar që t'i japi sa më shumë trup, si ta themun të, sa më shumë trashësi, e do më thonë lojt verës. Kjo lojt verë në shumë raste, është bërë në këtë mënyrë që të shkoj dhe në 10, 15, apo edhe 17 vjetë, duke u përmisuar. Jonë, paka shumë jetë gjatësi e verës, matet me një parabol, si do themun ty. Edhe, do në kur arrin kulmin, do në atëherë është mirë që ta konsumosh këtë verë. Ta shi nuk është e thënë se kur arrin atë, si do themun ty, kupolën, është e vetë mja kohë kur ti mund ta pish verën. Ti mund ta pish edhe gjatë periullës që do më thënë e parabola zbret. Por problemi është ke shijimi. Do në ajo verë, ti jep ty 100% të asaj për cilën është prodhuar, që ka qenë intencioni i atij prodhuesit, kur është në majtë të kupolës. Tashi, duhet këtë parasysh edhe një gjë se flasim për verën, kurse kur flitet për jetë gjatësinë e verës, flitet jo për verën në përgjithësi, po për një shishe vere të veçantë, sepse me gjithse i ke, do më thënë, ke 100 shishe të njëtit prodhimit, njëtit viti, prapë se prapë shishja nga shishja do ndryshoj, është ajo që në botën e verës ata i thonjnë wine relativity. Do në qofë se ato mbajnë të gjitha në një qilar, ambalazhojnë në të njëtën kohë, futën pra në një qilar, një temperaturë, pëse duhet ndryshoj? Pikërisht ndryshon, sepse është prapë ajo wine relativity që i thonë, pra ndaj nuk bëhet kur fjalë, një sommelier, që sommelier do më dhe si adhe më të i certifikuar që e di punën shumë mirë, nuk flet kur për verë të mirë, por flet për shishe verë të mirë. Pra çdo shishe ka individualitetin e vetë. Exactly, pikërisht. Wow. Kjo është... Kjo ndonë edhe me të kuqen dhe me të bardhën? Me të kuqen dhe me të bardhën, edhe verat që janë me gaz për shumëll janë qikë më specifike akoma, sepse ka të bëjë mënyra se si është prodhuar në mënyrë tradicionale ose jo, çfarë lloj tanker është janë përdorur, si është agjur e tjera, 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 apo vintësh, apo viti kur është bërë. Kështu që kur ble verë në restoran, gjithmonë do t'je shumë i kujdeshëm në mënyrë të veçantë me verat që janë më specifike. Tani, si sommelier, pra si një personi që i nje, jo vetëm verën, por edhe cilësit që ka kjo pije për të kombinuar me X ose Y ushqim. Çfarë këshillash i jepni ju klientit kur ai porosit të themi një pjatë me një mish të caktuar? Në radhë parë, rregulli numër 1 për gjithë sommelierët është shija personale e njeriu që do shijojë verën dhe ushqimin. Ka njerëz që e urrejnë një lloj vere. Do më thënë, është thjesht psikologjike. Një njeri që për shumull nuk do të api, si da themu ty, verë në bardhë, nuk e shion kur verë në bardhë, sepse
mund të ketë një gjendje shëndetësore që vere bardhi shkakton më shumë aciditet se vere kuqe. Për shembull, ti po thua që kur ulet klienti gjithë porosia duhet të fillojë nga vera, pastaj nga ushqimi? Po, ajo që them unë, shumë klient për shembull e fillojnë, janë disa mënyra të dajnë. Pa. Ti mund të dash në mënyrë klasike, mund të hash një darkë në mënyrë klasike. Pa. E fillon me aperitivin, që mund të jetë një Aperol, mund të jetë një gotë sparkling wine, mund të jetë një martini, mund të jetë një koktejl, mund të jetë një scotch on rocks, whatever. Pa. Right? Edhe nga jo, ti lëviz ke pije që ti do marrësh darkën. Zakonisht, porositet vera e para, por detyrimisht ligji është ose rregulli është që ti e ke planifikuar se çfarë do hash si main course. Në qoftë se një tavolinë me 4 veta për shumë dhe ti e hosti, ti pak a shumë merr mendimin gjithë se çfarë lloj vere do porositësh. Jo, no? Kuptohet, nuk ka të bëjmë me çmimin, ka të bëjmë shumë me shijen. Pak a shumë. Duhet edhe në qoftë se ti nuk je sigurt, në këtë rast ti merr mendimin e sommelierit. Diçka të përafër për të gjithë. Për shumë mund tjetë një tavolinë me 4 veta dhe njeri mund të marri një fish, temi një black cod, tjetëri mund të marri një rack of lamb, apo brinjë të qëngjit, një mund të marri një pjatë pasta, kurse një tjetër mund të marri, temi diçka tjetër, diçka më robust, një biftek të rëndë, të mafë. Do në që ti ke nga peshku, te pasta, ke qëngji, edhe ke steka, ke 4... Edhe ti duhet pikërisht. Atëherë logjika thotë që ti për peshkun duhet marrësh diçka që një verë mundësisht në kote vjetra gjithmonë mendoj që peshku gjithmonë shkon me verë të bardhë, por teoritë tashi kanë evoluar. Tashi është shumë normale që peshkun ta pish dhe me një verë të kuqe të lehtë. Ka vera të kuqe që bëhen me lloj dhe varieteteve që janë me lëkur shumë të hollë, si punë Pinot Noirs, a verat Beaujolais për shumë nga Burgundy, këto verat e reja, të kuqe, apo tjera tjera tjera. Ti duke ditur gjitha këto, do zgjidhësh një verë që tjetë, si a them unë ty, ti për 74, ti do një verë që tjetë një verë me në qik body weight, si a them unë ty, pak e rëndë për biftekun, një në? Do një verë që tjetë josh shumë e rëndë për qëngjin. Të duhet një verë me pak aciditet për peshkun, edhe të duhet një verë, si edhe mund ty, josh shumë fruti, josh shumë, si edhe mund ty, me shije frutash për makaron. Ani këtu po flasim për një tavolin me thojza edhe pak të vobekt, sepse se cili po të dojë mund porosisi verën e vetë apo jo. Po, fa tjetër që ajo, është, do më thënë. Ti si sommelier e shikon se me këket bësh edhe mundet i ofrosh edhe si cilit nga një verë të ndryshme. Tashi, lejohet kjo? Ajo, pa tjetër, po, do të kesh parasysh që në bot mund të ketë rreth 4 milion restorante, apo 5 milion, nuk e di, po jap një numër. Ndryshon puna kur shkon në dajnë në top 100 restorantet në bot. Kur shkon në dajnë në top 100 restorantet në botë, do më thënë, çdo njëri shkon atje me idenë që do marri një eksperiencë që do t'i zgjasi gjithë jetën. Edhe kur shkon atje, është ajo që thua ti, ajo që sommelieri do të rekomendoj, nuk do të varet shumë nga buxheti. Pra e them që gjë e më normale që mund të bëhet, gjendet një verë që i përshtatet gjithë. Në një rast tillë, por shumë një verë Pinot Noir, apo një ver Pinot Noir nga United States, nga Oregon State. Edhe një Niagara bën Pinot Noir të mirë, më duket. Verë nga Niagara, Prince Edward County does the best Pinot Noir for Canada. Also, verat kuqet më të mira për Kanadan janë në Okanagan Valley, në BC. Në BC. Kanadezët kanë merit që i kanë dhënë, domethënë, botës verës dy gjëra. Një i kanë dhënë botës verës ice wine. The best ice wines. Don e ka, si e them ty, e ka perfekcionuar ice wine-in. Dy fjalë për ice wine-in që ta kuptojnë dhe njerëzit se në çfarë vilet edhe si i prodhohet.
Yeah, ice wine është karakteristike për zonat shumë të ftohta. Bëhet fjalë për zakonisht për llojet e varietetit të rushit që piqen shumë vonë. Ke tetor. Pikërisht. Mezi tetorit, edhe më vonë, edhe fundit tetorit e arrin pjekjen më të madhe. Ti kur bën ice wine, atë rush do ta marrësh në momentin kur të jetë nata më e ftohtë e parashikueshme e vitit, mundësisht. Pra të ketë ngrirë në vresh. Të jetë kompletely i ngrirë në vresh. Po, kuptohet që duhet ta ketë kaluar dhe atë pikun, si edhe në ty, kur rushi vetë, varieteti, është i pjekur në mënyrë perfekte. Ti do që ai varietet jetë shumë i pjekur, në mënyrë që niveli i sheqerit të jetë në maksimumin e mundshëm. Gjëja tjetër që Kanadaja i ka dhënë botës verës, janë verat meritash. Verat meritash janë miksimi i varieteteve të ndryshme. Tash i problemi meritashin në Kanada ka lindur jo si themun, jo si merit e prodhuesve të mirë, po si merit e prodhuesve, sepse kushtet klimatike të Kanadas nuk janë më perfektet për të bërë shumë lloje verash kuqe. Përveç varietetit Cabernet Franc, që mund të rritet shumë mirë në Kanada. Varietetet e tjera do në kanë atë pengesën klimatike. Nuk e kanë kushtet si që është zone Mesdheut apo Shqipëria që ka 300 ditë me diell edhe ka kushtet klimaterike si edhe mundi optimale për të prodhuar rush dhe për të bërë verë. Do në? Me që se hape Shqipërin si parantez, mund të bëj një pyetje këtu në lidhje me ushqimet tona tradicionale. Ndoshta këtyre që unë të përmend, ti mund t'i shtosh edhe të tjera, po si pjata tradicionale tona të janë mishin hell, që mund t'jetë qingj ose kec, edhe gjeli detit natën e vitit të ri, por edhe për rastet të tjera. Ky është shoqëruar me pilaf. Në qoftë se ka pjata të tjera që na identifikojnë, dhe më thanë, lutem shtoj, po këto dy pjata, me çfarë verë shkojnë? Përfundimisht, unë do të shkoja me personalisht, me verë pa tjetër të prodhuara në Shqipëri, varietetet shqiptare. Po tash jemi në Kanada, po t'i gjejmë. Gjej fjala. Në qofë se i ke mundësit për shumull, gje më i mirë është ushqimi i një vëndit të shëqërojt me verën e pati vëndit. Shqipëri, verat kalmet, vlosh, nuk e di, këto që bëhen tash i në përgjithësi, kjo do ishte zgjidhja e parë. Zgjidhja e dytë, po të mendosh si, do më thënë si sommelier, të gjitha këto gatimet tona tradicionale janë si atëm të janë rich, janë heavy. Detyrimisht që do të shkoje me një verë, qoftë ti do preferoje verë të bardhë, mundësish me verën e bardhë më badri, jo në? Më, si atëm të, më krimi. Chardonnay është një tjil? Chardonnay është një tjil, verat që janë semi-dry ose off-dry ose që anojnë paka shumë me më shumë sheqer, kanë gjithashtu, si edhe mund të, trup, janë më badi. Më të plak. Disa vera, Riesling, Gewürztraminer, për shumë, janë shumë vera të Austrisë, apo dhe të Gjermanisë, disa vera kabinet që i thonë ata, që paka shumë janë vera full body. Dhe më thëmë, këto pjata që unë përmonda, mund të shkojnë edhe me verat bardha, po nga verat e kuqe? Nga verat kuqe, mundësisht, unë personalisht do të preferoja vera cab, Cabernet Sauvignon. Ta them në anglisht, tjetë a round taste. By round taste, u i min, do më thëmë, tjetë një verë që ti ketë paka shumë të gjithë shijet brenda. Shumë vera që do më thënë njën si Bordeaux grapes, right? Si që janë Cabernet, Merlot, apo dhe Chardonnay. Mendohet që i kanë fillimet në Balkan, në gadishullin balkanik, dhe gjatë pushtimit romak janë shpërndar edhe në... E si është gjetur kjo? Ishtë bërë analiza... Po, ADN-ja rushit? Exactly, pikrisht. Në botën e sotme, me ADN-ën, ADN-ja e ka zhvilluar shumë atë idenë apo originalitetin. Është një proverb latin që thotë,
te vera gjendet e vërteta. Pasi unë nuk di ta them latinisht, po ky është përkthimi. Në një farë mënyre vera të bën të flasësh. Domethënë ka një karakter shoqëror. Pra rreth një shishe vere, muhabeti sikur ngrohet, sikur rrjedh nga përvoja jote si sommelier. Më trego pak për këtë aftësi të çuditshme të verës në veçantë. Po, nuk është thjesht alkoli, ja, sepse nuk bëhet kaq ngrohtë muhabeti me pije të tjera. Unë mendoj sepse vera është një pije që e shijon më ngadalë. Po. Edhe të hap efektin në një periudhë kohore çik më gjatë. Edhe të jep dhe mundësinë që edhe bash bisedimi të jetë çik më i gjatë, edhe me konsumimin e verës amërsohesh, si ta them unë, më shumë. Edhe kjo është një nga, kjo është arsye kryesore, mendoj unë, që vera mund të quhet pija e miqësisë, e muhabetit. Falenderoj shumë, telefoni jot dëgjohet në sfond, tash duhet të hapësh lokalin. Do kemi rast, besoj, të takohemi sërish, ndoshta për një temë tjetër. Faleminderit shumë për kohën dhe të uroj suksese te Clandestino, që është një vërtet një qoshe shumë e bukur, aq më tepër që ka një pronar kaq të talentuar shqiptar. Thank you so much. Faleminderit shumë. Faleminderit.